Jemi rikthyer në studio, kam tëftuar sot përfaqësues të gjitha partive të reja politike, kryetar, siç është zoti Ardin Qorri, i Lëvizjes Bashk, zoti Shehaj, i Partis Mundësia, Arbia Galliu, i Partis Më Tre Opozitare, Pano Soko, nga Nisë Mathurje, bashkë me kolegun mentor Kikia. Dhe po flasim për këtë sken të re, partive të reja politike në Shqipëri, sa do ta mundin ato Ramën, ose dy partit kryesori që marin hambarin kryesor të votave. Për para se të ndalemi, ose Arlin, po e njës me ty, me që nëse dojë të ndërhyje tek pjesa e parë, dhe pastaj kam një pyetje për Agalliu. Ti ke edhe më shumë që s'ka ardhur. Po, kam pyetje tjetër për ty. Dallimi është shumë i rëndësishëm politik. Po. Se këtu nga që të gjithë shajnë, të gjithë nuk bëhet dhe harrohen që sa gjëra janë shumë të rëndësishme dhe thuat. Dhe unë vura re një dallim edhe mënyrën e artikulimit nga kolegët. Po, kur vjen puna për oligarkinë. Okay. U tha nga 2-3 vetë këtu që oligarkët janë presta nome të Ramës. Pra, Rama është kapësi, oligarkët janë të kapurit. Unë kam tezë të anasjellët. Unë mendoj që Rama është presta nomja i oligarkëve. Pra Rama është ky dordoleci që oligarkët të çojnë përpara interesat e tyre, sepse Rama është i kapurit. E mbajnë ata mbushtet. Këta janë kapësi. Pikërisht këtë, kjo specifika e qasjes tonë. Pra ne i japim oligarkët Shqipëri, po të marr një rast. Samir Mane, me pasurit deklaruar, është ka 1 miliard euro. Po është fakt publik, me ka thënë zotria vetë, thotë, unë kam pasurit deklaruar mbi 1 miliard euro. Tani, një njeri që ka 1 miliard euro, po mirë më lirë të bëjë arsyetimin tim, një njeri që ka 1 miliard euro pasurit deklaruar, të tjerë që kanë qindra miliona euro pasurit deklaruara. Ju mendoni thjesht janë robërt e Edi Ramës, janë thjesht të kapur nga Edi Rama, kapës të Edi Ramës. Po marr një shembull tjetër, kriminalet që ndërtojnë në Tiranë, krimi organizuar nga gjithë raportet ndërkombëtare, shihet si një nga faktorët kryesorë të ndërtimeve në Tiranë dhe në Bregdet. Unë mendoj që këta kriminel e kanë kapur Ramën. Rama tashmë e ka humbur dhe autonominë politike në raport me ta. A Rama mund të ketë autonomi politike kur, ku diun, zihet me ndonjë ministër të mbaruar, por jo kur vjen puna tek interesat e forta të krimit organizuar dhe të oligarkisë ekonomike. Pra Rama nuk është, nuk ka problemi se është udhëheqës i fortë. Rama është i fortë me doptit dhe shumë i dopët. Me të fortët, këtë duat të kjo specifika jonë. Okay. Edhe diçka tjetër se duat të veçoj. Zoti Shehaj foli për sipërmarrës të ndershëm dhe të pandershëm, bie dakord. Që sipërmarrësit si të jetin thes. Oligarkët janë sipërmarrës të pandershëm. Tu s'ka diskutim pse, se përfitojnë në mënyrë të paligjshme, janë krau tjetër i korrupsionit, pra korrupsioni mund të jetë aktiv dhe pasiv, bukur fort, kanë pozita monopoliste në ekonomi, përfitojnë nga ligji i investimeve strategjike, janë këta që marrin 90% të tenderave edhe të Kjo kontrata e publike dhe të leve ndërtimi. Mirë për prit. Si përmarës e tjerë që janë të ndershëm, dhe unë bje dakord, prap ka probleme tjera që është për te ndershmëriz dhe prandaj duhen partit politike. Po ju marrë një rast. Një pronar fasonerie, për mendimin tim, mund tjetë si përmarës i ndershëm, në kuptimin që nuk është oligarë. Por prap, nuk i ka gjitha gjërat në regull. Pse? Se kur vjen puna të shfrytëzimi punëtori ditë shtu dhe ditë djel, te mos pagimi orëve të punës, si që thot kodi punës, me përqindje më të lartë për ditët shtesë, kur vjen puna te kërcënimi punëtorëve kur organizohen sindikat, te pushimi punëtorëve nga puna kur guxojnë të organizohen sindikat, ky sipërmarrës është duke shkelur ligjit. Dhe është duke shkelur një nga drejtat elementare kushtetuese të punëtorëve. Pra, unë, çfarë do i thojë unë pronarit një fasonerie? Çiko, sigurisht, biznesi yt vuan për shembull nga si thua, asimetria e madhe ekonomike. Tu prisni që t'ju mbështesin ata apo do të ndërmijë? Jo, nuk dua fare të mbështesin pronarët e fasonerive, po unë dua të them vërtetën. Dua të them vërtetën. Shiko. Unë do të thojë pronari fasonerit, do të thëja këtë gjë, shiko. Ti je viktimë e një asimetrie ekonomike midis teje dhe sektorëve parazitar të ekonomisë oligarkisë. E para e dyta. Sipërmarrja jote është viktimë e forcimit të çuditshëm dhe anormal të lekut. Mund të jesh edhe viktimë e faktit që jeni në pozicion në zinxhirin ndërkombëtar të vlerës që është i fundit fare. Mirë po. Pavarësisht se një shtet zhvillimor do të shihte me përparësi ty në raport me spekulantin dhe oligarkun, kur vjen puna te punëtorët, ne jemi punëtorët. Kur vjen puna te kontradiktën punë, kontradiktën punë janë reale. Kur punëtorët bien nga skela, është vdekje reale. Kur pushohen nga puna, kur që guxojnë të organizojnë sindikat, është një problem real dhe partitë politike duhet të mbajnë qendrim për këtë gjë. Unë kur them që Lëvizja Bashk është e vetmja parti që zë vendin e të majtës ideopolitike, nuk ka as PS asgjë tjetër, do të thotë që ne ekzistojmë për t'i dhënë përgjigje këtyre problemeve reale që janë poshtë nivelit të oligarkisë. Jo vetëm nivelit të oligarkisë, kur ne kemi qendrimin tonë specifik. Kryetar partia apo kryetar sindikatës? Se ka sindikata një parti e majtë, një parti e majtë, kudo në botën e përparuar, thot, midis punës dhe kapitalit, janë të dyja të rëndësishme. Më kupton? Por ku ka kontradikt midis punës dhe kapitalit, unë zgjedh punën. Dhe kjo është ndeshmëria
e pa diskutim politike. Se shkollaj thua, edhe me shpresën që të marrësh votat e të gjithëve minus Edi Rama dhe Sali Berisha. Un besoj shumë tek ndeshmëria politike, te qasja koherente dhe që them, aty ku ka kontradikta në punë, un jam me punëtorët. Dhe jo vetëm me punëtorët që organizohen kundër një oligarku, po të marr rastin minatorëve të Burqizës. Po edhe për punëtorët që mund të organizojnë një sektor, si për marrë si cilë, mund të sjetë një kërë. Po, Ari, do të përmëndi dyre reagimi, një sekund, përmi dyre në prizë. Po, së të përmëndi vetë shumë, nuk është se kishtë të dyre në kishtë. Tani, përsa i takon me që thaj që ishte, nuk ishte të akord me mua në lidhje me oligarkën. Përveç faktin që është një dalim që, okej, mund tjetë edhe kështë. Dhe kishtë Po, unë e mendoj shumë ndryshe. Qëri mendon se si mundet e një njëri që ka 1 miliard euro mund të varet nga kryeministri? Po, unë jam i bindur që Edi Rama brënda natës e shtuk. E shumë, e shumë, i këtë shumë. Jo me 1 miliard, po dhe 10 miliard të ketë. Kupton? Po si qonë tamë që të cia bërë. Sa jo një garë ku paguar media, paguar njërë, si të paguar? Si të paguar? Si me ndonë që paguar? Përritan, një sekundë do të po duar. Me transfer një sekundë, një sekundë. Me qëtësi. Koa ka të reguar, sisteme tjera kanë të reguar, si në Rusi për shëmbu, që pushteti politik të zhduk në moment, jo me tanqe. Kodorkovski në e hoqë për tanqe, nuk ka me kalash. Cili oligark është ka pasuar, në Shqipëri, në Shqipëri. Po se s'ka patur nevoj, si ka dalë njëri. Po se ma da janë, Rusia është superfuqiu, shtarake, policore, ka burokracit fort. Nuk qonë ushtria. Shqipëria është i shtetë me 2 policore. Kjo tregon që nuk po kapim thelbin, se atër nëse është këshu që problemi nuk na që nga politik, po na që nga ekonomik, i një grupi njerëzish, hajde kapim, hajde kapim armët edhe vivemi ku janë. Jo, po armët, jo, kemi votët, kemi ligjim, se të kapim armët. Po jo, mërë se jeni kapim në oligarkë, po se problemi së na që nga... Problemi është kapja shtetit, ku që kap shtetit? Ku që kap shtetit? Do gjithë buron nga politika. Po jo, mërë jo. Është politika, po prit, po prit. Politika të fulle, politika të jetë autonome, ose në votoj oligarkën, unë votoj politikanin, dhe e këtë logarim politikanin. Votoni politikan autonome, apo politikan të kapur. E kaluam të gjërë. Tani tjetra, përse ta konë si për marzve, dakor? Tani, absolutisht si për marzve që vjedhin apo shkerin ligjin, absolutisht duhen dënuar. Por, unë të garantoj që ka shumë si për marz, që kam bërë shumë erë më shumë për klasën punëtore, për ata që ti quan klasë punëtore, dakor? Shumë e shumë, se sa mund kemë bërë dhe qinë sindikatat në Shqipëri bashkë. Dakor, i kanë shkatruar. Apo dhe partitë politike bashkë. Dakor, ka si për marës... Qa bëjnë jabë dhurata në fund vitit? Jo, jo, nuk jabë dhurata. Ti të që dhurata. Bamirësi. Jo, jo, kanë punësuar, kanë kërjuar vënde pune. Dakor, për të përfituar vetë ekonomikisht. Po, bëjnë vetë për interesit. Jo, për gjinon, jo, për gjinon. Po, gjinon. Po, pëse më se me ti dhe që janë punëtorë që arë vënde pune të tyre. Kanë kërjuar mira vënde pune. Janë mira punëtorë që kontribuojnë për sipërmarrjet. Shije kështu. E majta shikon se si ta përmirësoj sado pak gjendjen e punëtorëve apo të punësuarve. E djathta, ose pak në ajo që besoj unë, është që unë e vras mendjen se si ti bëj këta që të bëjnë sipërmarrës. Po kush do punoj kur të bëjnë gjithë sipërmarrës? Gjithë biznesmen, asnjë punëtor. Po këto marrin punë. Këto do marrin punë. Ti ke një ide për sipërmarrës? Një biznes me 500 qenorë apo 500 punëtorë? Po ti mendon se sipërmarrësi do punoj? Se nuk e kemi. Ja binurdra. Ja binurdra. Nuk keni urë në zgjedhje për të dëgjuar binurdra sindikatës tani. Ju lutem. Si jeni në zgjedhje për të bërë më shumë të sqaroj sipërmarrësi për të sqaruar, jo për të sqaruar pak më shumë. Çështë e punë, çështë e oligarkisë. Nuk guxon as i punëtor të organizohet sindikat. Pse mendoni ju? Se ka frikë nga ai mos kronari me qytetarë të dalin të bëjnë proteste automatikisht nga puna. Kjo është e vërteta dramatike e Shqipërisë. E si do ta zhbëni 20 punëtor që tentojnë të organizojnë sindikat sipas ligjit? Pushohen nga puna për një sekond në punështim me ligjin nga personi i për një ashtë. Ajo është jashtë. Po ndodhë gjithë andej, më këtë më thëmë. Arlin, për kjo është problem, ju thoni që është problem. Kami problem me këtë mënyrë të shtuari. Qiko, unë kam suar këtë gjë. Dhe do të dalë edhe koncepti i oligarkisë që unë e quaj vjedhje. Sepse nëse do të ishe që oligarkia drejton pushtetin, atëherë hajde garojmë për oligarkën e dhe.
Po zero oligarkut kryevoj. Në fakt ky kjo është ideja. Po ja fusin kod, po ja fusin kod duke garuar për kryemin për shtet, hajde dalim garojmë për oligarkin. Po ja fusin kod paralela. Të lutem, të lutem. Ngecim vetëm tek te kjo piku ju ndani njëri me tjetrin që është problem me koncepte ekonomike. Po nuk po me sindikatat, e kupton? Po kemi ngjecur te sindikatat. Sepse është koncept çdo gjë në bazë të sindikatave. Po se merrim sindikatat me ç'është problem. Po me sindikatat. Po zoti me zotin Rama. Po jo, mori, shqyqy që s'ka sindikata. Jo, jo, po mua ky është tmerr. Është tmerr që s'ka problem shumë më. Jemi vetëm në Bank Evropë, më të mbrojë të njëjtin kaos, po kanë qëllime të ndryshme. Sindikata bën protesta për drejtën e autorëve. Ti thua, merrim me sindikatat. Ço shteti merr me sindikatat. Problemi merr me ju jeni parti politike, jeni sindikata. Jam dakord se sindikata bëjnë punëtorë. Kam jetën se po bëni bisedë paralele nuk dëgjoj. Me sindikate punëtorëve edhe në biznes të oligarkëve mund bëhet. Alen, ti je shumë elegant në të lejuarit të tjetrit të flasë. Të lutem, sepse të dëgjoj me shumë vëmendje dhe të lutem duat më djosh. Kush është problemi që kam unë me qasjen e përdorimit politik? Nëse dikush shke ligjin zotëri, ti shkon dhe e drejtohesh në institucione. Kemi ne prokurori, gjykata, po, dhe ju keni kemi institucione që ne i qojmë. Pra, Alindi thot që këta vjedhin. Edhe debati për tikun, atere, për qeni sinqerë, sepse duhet të, duke qënë sa e sështu dhe unë kam qënë prezent, ka qënë në këtë prizëm. Pra, zotri, kur të vjen hajdutit e shpia, asnjëri nga ne nuk del në media të thot që me erdi ky hajdut dhe më vodi ka qëllikjo. Shkojmë në polici që të gjithë. Po atere, përse për këta hajdutit e tjerë që vjedhin vëndin, ne dalim në media, duke e shfrytzuar politikisht, kjo ishte ajo që ti ku dojnë thoshte. Që nga Lindi u keq interpretuar si... Jo, jo, unë që të kuptove. Që të gjohë këtove, të gjohë të mëndin e ti. Tani, a e nuk është tu që të me asero që të dyre. Por unë e kuptova këshu. Pra, nëse ti ke prova, thua që filani vjetë. Êshtë hajdut. A ke prova, zotri? Po them përfiton në mënyrë të padrejt privilegje. Vjedh para publike, po apo jo? Pra, të lutem. Ore përfiton në mënyrë të padrejt. Mos më luani fjalën, të lutem. Oligarkët, a vjedhin para? Jo, po, vjedhin. Po. Çfarë bëjmë me njeriu që vjedh? E çojmë në prokurori zotë, çdo socialist të thotë. A bravo. Korrupsion si mori. Prokuroria kërkon pra të jemi të sinqertë, jo specifike. Mos lëvizim me fjalë, jo fitosh qendrimin politik. Jo, këtë që po thua ti, po çdo ministër, më dëgjoj, ndal atje në parlament edhe po vjen di këtu. Cili oligark po heton prokuroria? Cili oligark po heton prokuroria? Ti ti bën detyrën tënde. Po më çali ti bën detyrën tënde. Nuk është argument ky të thua. Ti jam politike, ka të bëjë me shërbimet e biznesit. Tërë të biznesit. Çfarë bën ti zotë? Dele e përdor politikisht. Po mbron një tezë që nuk ka asnjë kuptim. Ora, dele e përdor politikisht sepse ne flasim politikisht, por të bindur me ne që tani jemi politikisht. Të thua se do të mos e përdor politikisht votë çu oligark, po shkoj edhe në çështë ka prova. Po çali në çështë ka prova që von çera, un jam politikan, un nuk jam prokuror. Jo, jo, më bëj çon, un nuk ka asnjë qytetare, ato ti shërbesh vendit. Ti shërbesh vendit ato, ti ja çosh zotris që ka detyrimin për të kthyer paratë mbrapsht. Sepse na ikën lekët. Ti duaj edhe ta vinë pas. Ti të vjedhet para publike. Ti të vjedhet paraja publike. Dhe ti të gjithën këtë e përdor vetëm për dalë për ta denoncuar. Po jo më shok. Merë çoj prokurori që të vinë para të mbrapshë. Të vinë prona mbrapsh. Si çeke kjo? E mori ai tani ne e flasim. Dhe përfitojnë politikisht. Kjo është ai që të vinë. Kjo është ai që të vinë. Kjo është ai që të vinë. Jo, një sekondë. Jo, vetëm nuk është gabim. Jo, vetëm nuk është gabim. Po kjo është detyrë e çdo politikan. Jo, një sekondë. Me kush nuk e bën, nuk bën detyrë. Ora ti bën detyrë si qytetar, po nuk e bën. Po jo, ta shpjegoj si qytetar, nuk e bën politikan. Po jo, se ke gabim, të jap një shembull. Të jap një shembull. Unë kam denoncuar. Unë më vjedh ai mua e lëvën ata. Me radhë tani, pasi me radhë. Unë jap një shembull. Me radhë agron. Unë po unë jap një shembull. Unë nazën e madhe, unë zvajta në prokurori. Dakord? Se unë flas politikisht. Dhe kjo është detyra që bën çdo politikan. Jo, dhe nuk shihet pas faktit. Ke prova? Po ke prova atë mos mor. Ju ta marrë mos qytetar, qytetar zotri. Ora po flas për qytetar. Do të joshi se ka vjen para publike. Ne kemi të dhëm balaj publike. Ne kemi të dhëm përfitimin jo politik. Shumë e thjeshtë për kuptuar. Do të dhëm balaj publike? Do mbrosh të mbaroj. Po vjen dyra se ti ato do balaj publike, po apo jo? Po po kthye para publike. Bravo. U fal vendi për ta. U zvajta des. U zvajta des. Ore, më thënë, unë jam politikisht. Ore, qa po thua? Jo, më rrë, ore, mos ushime përdorim politikisht kush, ore, kush nuk flet, se s'jam ban të flas, edhe nuk ka interes të flas,
Nuk mund të fshihet pas fore, jo flasa, unë ose flas, ose vetëm kurori ose të flas. Se ndryshe për të folur me fjalë, po ne gjë është justifikim. Ky është justifikim. Kjo është për të folur me fjalët tona, ata bëjnë rrojë të tregojnë dhe bëjnë një miliard euro çdo vit. E ke shumë gabim. Me fjalët tona, ata rrojnë 1000 vjet dhe bëjnë 1 miliard euro. Në gjithë këtë gjë son, me fjalët tona ata do dëmtohen. Fal, me denoncim, ata do të denoncimin, me denoncimin. Merë pra çoj, ai do të provoritë me denoncimin. Vendrocit tonë azë madhe. Unë kam kthyer para një specifike, se duat dalë nga kjo. Unë nuk vaj, lutemi sekondë. Unë jam politikan, to jam broçku. Si të trosh, broçku. Kush broçku? Politikani flet politikisht. Po çu do të bëjmë me këtë fjalë? Kush i dërgon kontaktin? Ti je politikani? Po ta shpjegova. Kjo është. Ta shpjegova. Po interesi politikanit është të flasë politikisht. Kush interesi qytetarit? Interesi qytetarit. Apo ti është të dëgjoj politikisht. Interesi qytetarit, do të thonë të bëj detyrën time. Po çu çfarë ke ti? Çfarë detyrë është kjo? Të flas politikisht. Ç'është detyrë? Nuk është detyrë kjo. Po kë ke denoncuar prokurorin? Detyra e qytetarit, kë ke denoncuar prokurorin? Është të çfarë ka ndodhur? Zami Manet tonë. Ku e ke me emër? Ja ke vënë emër mbi emër zotrit tek Porti Vlorës. Emër mbi emër. Po sa ajo që keni paraqitur është emër. Ora është emër mbi emër. Ajo që keni postuar. Kompani. Ta që keni postuar. Kompani, se kompania është e filanit. Ajo që keni postuar. E dy, sa ka ndodhur? Sa të dy faqe? Ora dy faqe katër bëjnë gjithë. Ka lëviz prokuroria? Po patjetër. Ku ka lëviz? Po patjetër, mos e ska lëviz. Ka marr pandeu, e ka marr pandeu. Ka lëviz. Ora po heton. Ka çfarë operacioni madh? Ju që po ti është operacioni madh. Sa çfarë? Ju thoni as dhe madh toj. Të dënuar një kush. Për të bërë dënuar një tek imazh bukur. Të dënuar njëri. Ne bëm një gjithë të kallëzim të madh. Po, po. Dhe nuk ka kishte asnjë media. Që e tha? Nuk e përmendi askush. Të gjithë zero. Ja një sekondë. Zero, se fundon debati. Nuk foli askush. Ke vetëm. Si nuk jam nuk e i vetmi që flet edhe mediat nuk e përcjellin. Po nuk diskutojmë sikur. Nuk po them gjë. Nuk mund të thuash që. Po nuk po them fare që ata që nuk vënë çdo ditë në qoftë. Në qoftë se ne kemi detyrë si politikan, kemi detyrë si qytetar. Dhe detyra e qytetarit të mbroj paran publike. Dgjoj. Unë si politikan. Po falë që e mendoj kështu, si ndoshta kam gabim, ndoshta keni ju mirë, po unë si politikan flas si politikan, denoncoj në parlament, nëpër media. Unë po të isha prokuror, duhet vesh çdo ditë në prokurori. Çdo ditë në prokurori. Nuk është detyra ime të shkoj në prokurori. Dakord? E majta këtë punë ka. Ke prova thot? Shko në prokurori. Unë mase nuk kam prova për prokurori. Po unë jam i sigurt aman që me paratë të buxhetit të shtetit është vjedhur. Dakord? Si të incenator. Në momentin që të ta mbaroj sekonda, ti më thua shko në prokurori. Se po shkove unë ti, se ti vetë vetëm prokurori, ti s'flet politikisht. Ti s'flet politikisht. Ti pari, ti nuk flet. Ti nuk flet. Pasi kanë fushë 6 muaj ka marrë në prokurori. Në datën 20 qershor, 20 në prokurori. Opozita i ndërua. Denoncimin për incenator. Opozita ta themon, ore, opozita bashkë. Ju përmendët ishte çdo ka qenë arrestuar atë. Dgjoj, dgjoj. Ka qenë arrestuar atë. Dgjoj se opozita e bashkë se mori vesh asnjë për ditë në opozitë. Po sepse normalisht askush nuk fiste kundër incineratorëve. Që ta merr aty. Aty është bërë një protestë. O pa no. Ta. Që të kuptosh. Në protestë në vendin ku është ndërtuar sot incineratori Fierit, po është bërë një protestë. Dhe ti kur e ka marrë ka shoqëruar në prokurori. Po kjo s'ka dalë as tek faqja e tij Facebook. Jo, e ke në Facebook te Nis Maturi. Po se besoj se e ke lënë. Kam nuk ka. E ke në Facebook. Pra jo, po të qen korrekt me personin që nuk është tuaj. Mos e minimizoni problemin, keni gjë. Shiko, një gjë duhet të kuptoj. Mua më vjen keq që në këtë tryez debati u përqendrua tek ndarjet në bindje apo në perceptime të gjithë secilit. Kur një e madhe, një gjë më e madhe na bashkon, një gjë më e madhe. Mentori e tha me të drejtë. Mor, ne mund të kemi 1001 arsye për të ndarë, por nëse ne nuk përkthejmë në numër deputetësh dhe instrumenta qeverisëse, ato mendime dhe ide që kemi, është akot. Okay. Dhe pyetja, diskutimi që duhet bërë është që si të maksimizojmë votat të përkthyer në instrument qeverisës. Rruga është gjatë thotë ju, nuk mos e sepse jam shumë dakord, sepse kjo që thot Pano dhe kjo që thot Agroni është unë jam ndaj të njëjtë mendimi me Agronin që në përgjithësi politikani del dhe le të themi, evidenton një problematik, evidenton një abuzim, evidenton një ligj të bërkeq. Dhe pa tjetër, nëse ka fakte, do duhet ta denoncoj, si që ka patur rasën në prokurori. Okay. Por nuk mund të kthehet politikani në një
denoncus të përdiqëm të çdo akti, vjedhje dhe abuzimi që bëhet. Duhet t'japi dhe alternativën, po thuati. Pra, të po them, kështu që ne do duhet të flasim si të maksimizojmë dhe të konvergjojmë të gjithë, po themi, votat që ka nga pas gjithë se cili, për ta përkthyer në një instrument politik, qoftë nesër, qoftë pas nesër, qoftë një periudhë më të gjatë, nëse s'po nuk e kemi... Arbër, një pyetje shtë... kam për të gjithë ju, jam mentor ta japun fjalën. Tani, Partia Demokratike, që është partia më e madhe në opozit, kërkon qeveri teknike. Pra, nuk shkohet me Edi Ramën kryeministër në këto zgjedhje, thotë ajo. Ju e ndani të njëjtën në... Shiko, Partia Demokratike... Ide me PD, Partia Demokratike... Bashkoheni këtu pra, apo shkohet nga një ranë, thotë, nuk shkohet me Ramën në pushtet, pa? Dhe nga ana tjetër, e gjen mundësin që brënda ditës ullet dhe e ndryshon atë kod zgjedhor për të penalizuar alternativat dhe për të mundësuar qëndrimin e kësaj qeverie sa më gjatë në pushtet. Sepse okay, nëse ti, sepse nëse ti e ke me të vërtet faktin që me Edi Ramë nuk shkohet në zgjedhje. Mirë, ta lëm, okay, po ta lëm, po ky shtembi nuk e pas ka. Ky shtembi atë që Pano e tha që një, është një tango që vijon gjëja. Dhe to, sot se shko është ky është fakti. Ne nuk mund të rrim të themi tani me këtë nuk shkohet, me këtë hajde bëni zvicë këtu dhe pastaj futemi në zgjedhje. Kjo është luftë. Dhe në këtë zallamahi politike ku krimi organizuar po themi i ka futur duar dhe në politikë, ku oligarkia ekonomike patjetër që i ka futur duart në politikë dhe unë besoj fort që kjo oligarki ekonomike e mbështet dhe mbështet njëra tjetër bashkë me qeverinë në mënyrë të vazhdueshme për interesat caktuara. Dhe në këtë kontekst është e domosdoshme gjetja e një shtegu kur të gjithë elementë, gjithë bariera, gjithë faktor që janë disfavorin tonë, ne duhet gjim atë shteg për ta bërë të mundur në këto kushte, se të rrim të themi, shko, ne unë futem në zgjedhje, po ti iki Rama, ti iki ai, ti iki, po pse do iki ai sikën? Ai nuk ikën. Dhe fatkeqësisht thirrja e opozitës ka qenë Rama ik. Po nuk është kjo mënyra, mendoj unë. Se kam çik me rak të punën e fundit që them për punën oligarkë. Oligarkim, okay, pra aty. Jo, pse duhet marrë një analogji historike, sepse këtu përmend me është me interes analogjia me Putinin. Pa thënë, Rama si Putini, kupton? I kontrollon të gjitha. Oligarkët janë në punës të Ramës ose të Putinit e kështu me radhë. Brenda natës ishte. Prindi sekond që mua më duket sikur situata është pak më ndryshe. Rama nuk është Putin, Rama është Jelcin. Dhe Jelcin nuk ka qenë i fort demokrati, ose i fitonte gjithmonë zgjedhjet. Gjithë, i fiton të gjitha. I fiton dhe mo, nuk ka fituar asnjë parti përveç partisë Jelcinit, sa kur Jelcini ka qenë pushtet. Më kupton? Por ama, kur vjen të puna të oligarkia ekonomike, ishin më të fort oligarkët ekonomik se sa Jelcini. Më kupton? Rama është ende në fazën e Jelcinit, pra nuk është një sundimtar i fort në raport me oligarkinë ekonomike. Është një sundimtar që është bashkësia e oligarkëve, sigurisht nuk ka kontradikt me të sa ju shërben. Një lloj i kundër krimi i organizuar shërbehet nga Rama. Me pra, si do të thyeni ju Jelcinin bashk me këtë grupin? Do të thyem, shko, synimi lëvizjes bashk është, se ku ju thoni ju, mendojnë që këtu ka në i front. Unë me zotrim bashk biseduas, mund të kemë këshu respekt për pipin. Po si jeni në i front? Si njeri ju me njeri ju, se fundja njerëzi s'kam se të shajnë, thjesht si njerëz. Jo, se është kam pik pamje të ndryshme, kam pik pamje të ndryshme, kemi alternativat të ndryshme, dhe unë e shoh transformimin e sistemit vjetër politik dhe oligarkisë ekonomike dhe të qeverisë nga perspektiva e përparimit të një partie si Lëvizja Bashkë. Pra krijimit një fryme që vjen prej koherencës ideve, prej konsistencës në veprime, prej qëndrimeve të guximshme për të ngjallur njerëzve atë që të tjerët ja kanë hequr shpresën. Sigurisht që le të quajmë ata që profetët dëshpërimit i quaj unë, që thonë s'ka për të bërë asgjë, s'ka për të ndodhur asgjë, e kanë gabim. Dhe unë ta them me provë se e kanë gabim. U kanë kandiduar për kryetari Bashkisë Tiranës vjet dhe nga do jam përballur me njerëz të mirë dhe jo të mirë që më thoshin i nderuar ke për të marrë 200-300 vota. Nga i pari tek i fundit, nga patronazhisti te studioja televizive, njerëz i më thoshin ke për të marrë 200-300 vota. Mirë e ke, po 200-300 vota. Sondazhi më i mirë, barometri. Sondazhi më i mirë më ka nxjerr mua një javë para zgjedhjeve 2.2%. Ka marrë në zgjedhjen Tiranë 4.8%. Më kupton, gjërat mund ndryshojnë. Qofse ti ke organizimin e duhur, idetë e duhura, vendosmërinë, guximin, gjërat mund ndryshojnë.
Pra po e them dhe i her, politika nuk është thjesht lidh patatet, patata e thesit PS-s, patate e thesit PD-s, edhe janë ca patate të vogla që i ndajnë partitë e reja. Jo, nuk është më kështu, nuk kemi më as të 2017, as të 2013, as të 2009. Patatet tuaja janë të ndryruara. Jemi në 2024, ku sistemi i vjetër politik është në krizën më të madhe të legitimitetit. Madje po e them diçka. Fakti që ka sot ka disa alternativa të reja, që kanë besim të vetja besojnë. Lëvizja Bashkë ka shumë besim të vetja. Po ma mundja që edhe tjere dhe kanë, se ndryshës dhe bërnin të punë, tregojnë që sistemi vjetër është i kalbur. Sistemi vjetër është i kalbur. Shumë njerëz po mendojnë të ndrojnë vot, të ndrojnë dorë, më kupton? Pra, këtu është hapur një mundësie madhe. Dhe unë besoj që edhe shumësia alternativë, alarmia alternativave, është shprehje e krizës së vjetrës. Kurse ju mendoni me koma në 2009-ën. 70, 66-4, nuk kemi më 70-66-4, jemi shumë më ndryshe. Ma di unë jam gata që e kam thënë jo sot, po prej një viti, që Rama ka shumë mundësit mos e kapi 71-it. Ka shumë mundësi mos e ka, të gjithë mendojnë, të gjithë mendojnë 54, 94, 104, është gabim, nuk i përgjigjet asgjë, nuk ja ke idenë, po të marrë dy, më lërë vetëm dy, të marrë vetëm dy shembuj. Mentori, edhe ideja mentori. Po tashi me që unë, me që s'kam partinë, unë do të thotë që s'kam ide. Do e mbyll gojën, me dy shembuj dhe mbyll gojën. Në paragjykimin popullor, dy kategoritë që mbështesin më shumë qeverinë, janë punojës administratës dhe pensionistë. Po të pyesësh çu në mendësinë e përgjithshme. Ua them dëshmërisht, ua tregoj dhe mesazhet mbas emisionit. Sa shumë pensionist dhe punonjës të thjeshtë administratës na ka ardhur në majtë hundës. Jemi të fyer, jemi të poshtruar. Po pse mo? Budallëni janë ata që janë aq të fyer, aq poshtruar, aq revoltuar dhe vazhdojnë votojnë për Edi Ramën ose për Sali Berishën? Po jo, njerëzive u ka ardhur në majtë hundës. Dhe ajo që nuk kuptohet në panelet televizive është që shoqëria ka ndryshuar, po ndryshon. Në majtë hundës i kishte ardhur 2021. Nuk kemi, po jo, nuk kemi në 2021. Jemi shumë më keq se në 2021, nuk jemi se në 2017, më kupton? Po ndryshon shumë Shqipëria. Kemi vote diasporës, kemi shumë komponente. Kemi shumë komponente që risia mund të triumfojë. Mos u bëni pesimist. Unë mendoj që duhet qartësuar një lloj koncepti mbi sindikalizmin dhe partitë politike. Sindikatat i zgjidhin problemet e tyre në kompanitë përmes formave të presionit. Bëjnë grevë, bëjnë protestë, bëjmë peticion, kërcënojnë si për marsin, ti plëtsojt sa kërkesa. Kaq, sindikatat nuk ndryshojnë do të ligje. Apo, nëse, hipotetikisht, organizohen dhe vënd qeverin për balë presionit, po përmes mekanizmëve të protestës. Partit politike vërtet mbrojnë interesat e qytetarve, por partit politike kanë ide për të ndryshuar realitetin. Ajo që ndodhë sot në mjedisin politik është përmes një mekanizmi permanent, Partia Socialiste ka krijuar opozitarin si profesion. Pra, puna jote është opozitar. Dhe opozitari ka të drejtë bërtasi, të denoncoj, nëse hajduti që qeveris kape duke vjedhur, i thojë, që e më përvori? Pra, i ka për detyr të vjedhi. Ti ke për detyr të arruash. Dhe kjo gjë është shtrirë në popull, dhe kur ti thua, ata janë hajdut, po denoncojmë Allah. Jo, korupcioni nuk e lufton as prokuroria, prokuroria nuk lufton korupcionin, prokuroria ndëshkon shkelcin e ligjit. Opozita nuk lufton korupcionin. Opozita është një mekanizm politik që lufton për të ardhur në pushtet. Qëllimi i opozitës nuk është të denoncoj korupcionin. Opozita e denoncion korupcionin si mjet për të adopsuar qeverin dhe si mjet për të bindur qytetarin se unë jam alternativa më mirë. Po misioni është ardhja në pushtet. Dhe për të përmbushur idet për të drejtat e punëtorve, për të luftuar jo hajdutin, por mekanizmin që lejon hajdutin të vjedhin, që është mekanizmi koncesionar, për të luftuar atë oligarkun që merr tokë në Bregdet pa lekë. Nuk e ka fajin ai, e ka fajin qeveria që ka prodhuar mekanizmin dhe për t'i zhbër këto mekanizma duhet pushtet. Po tjetër të japim fjalën. Për t'i zhbër mekanizma duhet pushtet. Nuk mjafton as televizioni, as diskutimi në parlament, as protesta në rrugë. Duhet të ndryshosh ligje, duhet të shkullësh mekanizmat administrative dhe ligjore, sepse sot vjedhet me ligj zotëri. Apo jo? Vjedhet me ligj, çado, pano do të marrë këtë tavolinën, që të mos e akuzojnë nesër, do të mos ja marrin, hajde të bëjmë ligj. Pano do marri tavolinën, që nesër
e ka të betonuar. Për ta bërë këtë gjë duhet pushtet. Dhe prandaj unë këmgull tek mundësia që ti idetë të tuja, parimet të tuja, për të qeverisur më mirë, për të mos qeni korruptuar, për të qenë më i drejtë me qytetarët, për të mos qenë përfaqësuese oligarkëve, do duhet të ndryshosh këto mekanizma ligjor. Dhe kjo ndryshohet vetëm duke ardhur në pushtet. Dhe pyetja që ngrihet nuk kur them unë si do ta zëvendësoni këtë qeverinë keq me një qeveri më të mirë, kjo nuk mund të thuhet që ne jemi idealist, ne po hymë në këtë, sepse duham të ndryshojmë Shqipërinë, po ne do presim se ka ko, edhe po sëra rama këtë zgjedhje, 2030, kish me 2035, i ka ardhur me të hundës të të qërë. Pra ne pyetja, këmgullëse është, kush do vinë për shtetë, do qëndroj Rama, do vi Berisha, apo do lindë një aktori tretë, kush është kuj treti, që së është as Rama, as Berisha. Mund tjetë një grupim nga ju, unë së shofas një grupim të. Mundem? Të flasja Groni, se kam unë, unë e kam e kikin, këtë maroj. Edhe shëj, po këthejmi të këpyetja që bërë në fillim, që se, okej, si ja bët. Dakor? E tha mentori, pa. Po, e tha mentori dhe shpyetja që ngrije të usilët ja bëjmë. Tani, temi një gjë. Sot që flasim, 1/4 e popullësis ka vendosur të votoj një parti të re. Sot që flasim. E keni me sondazhe këtë? Kjo është, kjo po dhe ta bëjnë dhe barometri, nuk do vej shumë largë kësaj bere. Që që nuk është e vërtet ajo që thot mentori që është e një taj gjë si ishte para 10 vjetës, para 20 vjetës, para 30 vjetës. Arsyet nuk i di, po më përflas për faktin, arsyet mund t'jenë shumë të mund t'i analizojmë. Dakor? U ka ardhë majtë undës, duan diçka, është rritur shoqëria, është rritur, është pjekur shoqëria, për shumë arsyet. Po ky është fakt. Tani, që është jashtë? Ky është fillimi. Kshu bëhet? Është një proces. Ky është fillimi. Se cilit nga ne, i takon që të fitoj besimin e qytetarëve. Ne fitojmë besimin me atë që themi. Denoncimi nuk është, edhe unë prandaj vazhdoj të them, nuk është detyra ime të fusë njerëz në burg. Mua nuk më pëlqen të çoj njerëz në burg. Është një instrument. Unë bëja prokurorin, bëja gjykatësin, unë kam vendosur të bëj politikanin. Detyra ime është të fitoj besimin, duke thënë, duke treguar që jam i vëmendshëm, kujdesem që mos të vidhem para detyrës, sa më shumë kur flitet, janë më të kujdesshëm e vjedhin më pak, automatikisht vjedhin më pak. Dakor, dhe për treguar që unë di dhe që i shoh gjërat, nuk jam i shitur, për shembull, nuk jam i blerë. Janë shumë arsye që më shtyn dhe më detyrojnë që politikisht ta denoncoj korrupsionin, jo për t'i futur në burg. Dhe dyta, është detyra ime të flas për atë që unë mendoj që është thelbi i problemit dhe nga ajo vjen edhe zgjidhja e problemit. Se cili prej nesh pastaj gjykohet dhe njerëzit vendosin. Si zgjidhja se mentori atë po pres. Zgjidhja është me zgjidhje me besim, do fitosh besimin. Dhe çfarë? Është kaq e thjeshtë vetëm çështi besimi. Po kështu fiton demokracia, si funksionon? Si mendon ti? Me para do bëhet. Ti japin të blejnë vota dhe ne të bëjmë dhe ne me të fortë, të bëjmë dhe ne me oligarkë. Si fitohet? Fitohet do pa ta. Absolutisht fitohet vetëm pa ata, jo pa ta. Fitohet vetëm kushdo që mendon se do bëhet me një oligark, do bëhet me një të fortë, se i duhen para, se shikojnë që fushata elektorale është e vështirë, që duhen financime. Dhe bie te Gratska, haj se po e mbyll pagojën, po e them, po se e them, po e them, po bëj sikur. Dakor? Nuk ka për t'ia dalë, se njerëzit nuk janë budallënj. Nuk është e vërtet, njerëzit mund të thuash që janë në një farë mënyrë të kapur, janë në vështirësi, janë nuk protestojnë dot, nuk flasin dot, po budallënj nuk janë. Se janë ata që familjen e tyre, për familjen e tyre kujdesen ata, fëmijët i rrisin vetë ata. Po të ishin ai budallënj, nuk do i rrisin dot fëmijët e tyre, dakor? Kështu që ajo do të thotë, më fal, kështu që çfarë është e rëndësishme? Është e rëndësishme, prandaj është e rëndësishme të kapësh thelbin. Dakor? Mos të flasësh për gjëra që janë si, më fal një sekond. Thelbin ta kapësh, po halli është kapësh vetë. Më fal një sekond. Vetëm nëpërmjet pushtetit. Vetëm nëpërmjet kapësh pushtetit. Lutem, po. Unë mendoj që ka disa çështje dhe kjo na ndan, më ndan mua nga partitë e reja opozitare. Unë për shembull nuk e fshë. Unë nuk po them që sindikatat janë problem. Edhe janë një fatkeqësi dhe po ti ndalojmë, të bëjmë ligje për ndaluar. Unë them thjesht sindikatat nuk kanë zgjidhje. Nuk është kjo që do ta bëj Shqipërinë, do të bëj shqiptarët më të pasur. Unë mendoj që nuk janë në një po mirë dakord, ajo është mendon është bindje e tij. Dakord, ai për arsyet e veta, secili ka bindje të veta për ideologjinë, për ashtu e mendon. Pa. Ashtu secili kjo ka botë shtu. Se një vetëm vetëm ta mbaroj. Nga ana tjetër, thjesht për treguar dallimin. Nga ana tjetër, unë nuk mendoj që problemi është ka forca të tjera politike që listojnë arsyet, por nuk listojnë arsyet më të rëndësishme që shkapi ekonomisë. Unë nuk mendoj që zgjidhja është referendumi për shembull.
Unë nuk mendoj që ne do të flasim pa fund për listat e hapura, për shembull si kanë një nga elementet kryesore e partisë së re, djathtas janë listat e hapura. Kemi sa vite kemi që flasim për çështjen e listave të hapura? Për listat të shkurtuara, po dhe sikur, edhe sikur, unë mendoj që me çdo lloj sistemi zgjedhor, kur është kapur ekonomia, kur janë kapur mediat, edhe kur bëhet çdo gjë për të kapur edhe partitë opozitare dhe partitë e reja opozitare, është ininfluente nëse listat janë të hapura apo të mbyllura. Nuk është më fuka. Është bile-bile, unë mendoj që është edhe apo referendumi, apo propozime tjera që nuk kapin thelbin. Unë mendoj që janë dhe të stisura bile, që o bura të flitet për të gjëra, o bura të flitet për ato që për referendumet, që nuk janë thelbi. Do doja shumë të ishte thelbi, po të ishte që thesh me referendumet. Tani. E bënin gjithë ato mendet e varfra. Do të thonë, disa je optimist tek Agroni me që i tregon edhe vetë vështirësitë që të gjithë ju keni për tu. Ja për një për sindikatë. Kam nevojë të tregoj. Ari vetëm një me që përmendja ram pak më parë dakord ose u diskutua Agroni kishte bindje që oligarkia është në urdhrat dhe e kapur ta qojmë nga politika. Janë ortak, janë të kapur, janë të varë, nuk ka asnjësi, është një debat totalisht i parënsishëm. Biem dakord që do duhet të ndryshoj klasa politike. Apo jo. Dhe që të ndryshoj klasa politike, me që përmendëm listat, një nga instrumentet kryesor është mënyra se si ti shkon në garë, sepse këta me ata presanomet e tyre në ekonomi, dhe me krimin e organizuar, dhe me këtë sistem zgjedhor që kanë bërë, e nisin garën... Ata e kanë garën... në listat apur sa të bëllëre? Jo, një oligark merë me listat apur, jo, me vjetë një vojnë... Se i përqëndruar të kjo oligark, dhe apua se gjithë gjërat e gjëra i kemi nësë rejtë 10 sekundë. Nëse më letë të paguaj 4 milion lekë, sa të paguaj 10 milion. Jo, pra, puni 10 milion euro, pra, puni 4 milion lekë. Po një vëndë e parlamentë? Nëse ne, nëse Shqipëria nuk ishte një zonë zgjedhore, nëse ju mendoni se e bën për të luftuar se di pse diku shka që në arsyetimi që bën atëherë po ta çojë në fund se po çojë jo meqense ndërhyri për çështjen kushton 400-500 milion lekë një mandat deputetësh. Nëse Shqipëria do të ishte një zonë zgjedhore ku në Vlorën timet e të Agronit një deputet del me 7000 dhe 8000 vota sepse kemi më shumë vota të majta sipas kalkulimit, edhe në një zonë tjetër elektorale ku ka më shumë vota të djatha del me 13000 ku lista e mbyllur të bën që të jesh i bindur i kryetarit dhe mos guxosh ta kthesh fjalën ndaj tij etj. Këto e ndihmojnë sistemin në hapje sepse po u ça kjo klasë politike, po filloi të ndryshoj apo të mbyllet pa nga pak tranzicioni politik, po do të filloj të ndryshoj pa nga pak kjo klasë politike, patjetër që nuk thash që sindikatat janë gabuara, nuk thash që nuk duhet referendumet, të gjitha duhet, po them thjesht që ky nuk është thelbi. Thelbi është kapja ekonomisë, janë parat, ato qindra miliona euro, a i 1.3 miliard euro, ku se janë vjedhur vetëm me rrugën, me 20, po pritani ta them që ndryshon, sigurisht nuk ndryshon duke folur për listat e hapura të mbyllura, po nuk folëm, për parat që vjedhim, nuk ka ndryshim, po folëm për referendumet, nuk bëhet, po folëm për sindikatat, nuk bëhet, për gjithje që të bëhet, tani ju, vazhdojnë atë, prisni për listat e hapura, prisni për referendumet. E para, nuk po flasim vetëm për listat e hapura. Unë këtë pashtë e ajë që të pikat si nëzorët ju, unë këtë gjaj që më rrëmë... Po kjo të rrënë sy, sepse nështë kjo mungon. Edhe njerë, listat e hapura dhe ndryshimi kodit zgjedhor, pa tjetër që është një element bazë, sepse bjem dhe akord me atë që ka mentori që në fillim që e thote dhe nuk po e qojnë. Thelbin e dim kush është më, kjo qeveri, kjo oligarki të bashkuar, bashkëpunime krimi ekonomik që e mbajnë të nënshtruar të vend. Problemi është si do gjim në instrument për... Se keni gjetur akoma ju tani po e kërkoni. Si do gjim në një instrument për të arëzuar këtë. Dhe mënyra se si ti shkon në betej është shumë e rëndësishme, sepse ai që me tank, ti vetëm e fshesë të tej. Dhe në këto regula që këta kanë vendosur, si të da mundësh me fshesë tank. Dhe unë prandaj besoj që... Se ti bësh me tank kur listat janë të hapura?
Jo, nuk bëjmë tank, ose kulisat janë të hapura. Barazohet së paku, ose përafrohet paka shumë, loja, rregullat e lojës. Sepse ai që të pengon është unë jam i partire, unë jam i partire. Nuk kam mundësi financiare dhe nuk kam mundësi dal në media si Karama që del në çdo lajm në televizion, në çdo lajm. Një sekond. Ku thot, ku bën postimi thot, shikojeni 10 herë filluan punimet, çka sa e bukur është bë shkolla. Do falë se shkolla, kryeministri që flet për një shkollë 8 vjeçare, kryeministri, dakor? Tani unë po them, ty të jetë më mundësi se ti mund ta kesh të hapur, mund ta kesh të mbyllur. Po nëse nuk flet dot me qytetarët, sepse nuk dëftojnë, se nuk t'japin hapësira. Po s'është vetëm media o zoti Shehela, vetëm terren. Po duhet të kesh të janë sot. Sot këto janë. Në këto janë kushtet e atë. Ne ç'a bën? Në demokraci, në demokraci, në demokraci, mediat janë gjë më e rëndësishme. Ja pra e keni fjalën. Po mirë, dakor, po këtu po e di si është kjo punë, atë tani shembull. Kryetarin, ish kryetarët, po them, ish kryetarët e opozitës i akuzonin që nuk flisin për oligarkët sepse para më her pas here jepte në një cop. E ke përbashën apo për tani vlerë se nuk ka rëndësi, nuk ka asnjë rëndësi. Po them thjesht, disa kryetar nuk flasin, nuk flasin se ai, ku diun, me 1.3 miliardë atje. 500.000 euro apo pa nga pak, ose nuk e më njëherë. Ja jep një kockë dhe opozitës, ja jep çka. Dakor? Edhe me mediat është e njëjta gjë. Mediat, imagjino, ke mediat, dakord, e që na nxjerrin ne ndonjëherë, dalin ndonjëherë në këto debate, dakord, po ne marrim një pjesë shumë të vogël, edhe të atëherë ti pretu ta mbyll gojën, mos të them që shko se mediat janë si puna e ti 1.3 miliardi, dakord, dhe unë s'mund ta mbyll gojën se tani më dha mundësia të vi këtu, të vete edhe në një emision tjetër, të bëj edhe një intervistë, se nuk është kjo. Dakor, prap, hapësira, prap, një sekondë, po ta shpjegoj, që fakti që unë jam këtu për cilën unë të falenderoj jashtë mase, dakor, se është një mundësi për mua shumë e rëndësishme dhe uroj shumë ta kem deri ditën e fundit kur vin zgjedhjet, se di shumë mirë që hapësira tona deri kur vin zgjedhjet do të zbulohen. Dakor, se nga gjëra që ka ndodhur, nuk po them çka ka ndodhur. Kështu që, por mos më kërko të lutem që me që unë vi këtu, dhe atëherë duhet ta qep edhe mos të plas për thelbin e problemit. Që është kontrolli, kontrolli dhe ndikimi, kontrolli, kontrolli mbi mediat është problemi kryesor për partitë e mëdhaja, për partitë e vogla, për partitë opozitare. Dakor? Kjo s'do thot nuk po nuk po sulmoj qytetarë pikërisht. Tani me të bësh media sot, jesh gazetar, jesh analist i ndeshëm, ne nuk jemi vetëm ke media juaj një problemi. Shikoj, një sekondë, se nuk është gjithë cilë ka nuk është media, nuk është media. Po nuk është debati me ju tani. Ju jeni katër praktik këtu dhe pretendoni të bëni katër kryeministra. Nuk është debati midis nesh, ja, shikoj tani. Kjo është ndeshme. Kjo është demokracia shëndetshme. Kjo është demokracia. Po pse ç'a mendon? Të katërt kryeministra. Po mirë, më mirë. Demokracia nuk kjo është vetëm ne, po dhe një 10.000 të tjerë. Ja, jo, janë edhe 10 të tjerë që duan, secili pretendon të bëjnë mendoj se po ç'a problemi ke? Kjo kjo është normale, kjo është ambicie. Jo, ky po ç'a të bëjnë tani? Parimisht ky nuk është problemi. Të njëjtit se kush, kush jemi ne që mund të mendojmë se mund të bëjmë diferencën? Ky ky është problemi, sepse duke cili është problemi që ne duam duam që futemi në politikë, që angazhohemi, që shkojmë këtu. Jo, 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 nuk është fare ky problemi. Që heqim nga jeta jonë për të marrë me politikë, ky është problemi. Problemi është që politika është edhe llogari. Jo, politika është besimi ndërruar. Nuk është llogari. Llogaria është tjetër, është strategji. Do bëjmë një strategji. Është tjetër. Është strategji që bëjmë në fillim. Është gjë më e rëndësishme. Strategjia pastaj është shumë pak e rëndësishme se çfarë je, çfarë thuhet, çfarë beson. Okej, bëjmë një pak të panot, lutem. Shkojmë, kemi edhe një hapësirë tjetër publicitare, pastaj e nis me ty. Me mua, dhe unë jam me diskriminuar. Edhe, jo, edhe çështjen e votës së diasporës. Atë si do ta fitoni, se Rama të paktën në krahasim edhe me Partinë Demokratike është imobilizuar edhe më shumë. Ka vendosur një sekretar për diasporën që është zoti Balla dhe një rrjet. Ku do kur do ta stopojmë të gaslighting që bëjmë popullit? Se shiko, pikërisht kjo, ky projeksioni që Rama është duke bërë këtu tani, edhe gjatë njerëzit tani do mendojnë, opa, e mori Rama votën e diasporës. Jo, sho. Dakor. Ma thuaj pas reklamave, se do ta kapni ju votën e diasporës, reklamë.